Përshëndetje të dashur fëmijë të klasës së parë. Unë jam Suesa Anila, së bashku do të zhvillojmë edhe lëndën edukim për shoqërinë. Tema për sot është Unë jam. Kemi folur pak fëmijë edhe tek abetarja për këtë gjë. Përpara se të fillojmë të flasim për temën e sotme, mësuesja do t'ju tregoj se çfarë do të mësojmë ne gjatë gjithë vitit në lëndën edukim për shoqërinë. Këtu keni librin Edukim për shoqërinë. Për çfarë do të flasim? Unë dhe të tjerët. Ju do të prezantoni veten tuaj. Do të tregoni për veten tuaj. Do të tregoni për të tjerët. Do të bëni dallimin, do të gjeni ndryshimet midis jush dhe të tjerëve, të përbashkëtat midis jush dhe të tjerëve. Për çfarë do të flasim tjetër, fëmijë të dashur? Për familjen, për një gjë kaq të shtrenjtë, kaq të dashur për të gjithë ne, për prindrit, gjyshrit, motrat, vëllezrit, për vendin ku banoni ju, ku jetoni. Do të flasim për profesionet e prindërve. Do të flasim për punën që kryen se cili prej jush në familje, për bashkëpunimin që keni ju me njëri tjetrin, për ndihmën që i jepni njëri tjetrit. Tjetër fëmijë përse do të flasim. Rregullat. Do të mësojmë rregullat në mjedise të ndryshme. Do të mësojmë që rregullat i vendosin vetë njerëzit, i shkruajnë vetë njerëzit dhe janë po ata që duhet i zbatojnë. Rregullat në rrugë, në shkollë, në lagje, apo në mjediset të tjera. Do të mësojmë si të bashkëveprojmë me njëri tjetrin. Si të kujdesemi, si të japim dhe të marim, si të ndihmojmë. Ku fëmi? Në familje, në shkollë, me njëri tjetrin, me mësueset. Në lagje, apo në mjediset të tjera, aty ku ka njerëz. Do mësoni si t'u jepni ndihmë atyre që kanë nevojë për ndihmë, atyre që kërkojnë ndihmë. Pra, do tregoni kujdes në lidhje me njëri tjetrin. Të vazhdojmë me temën e sotme. Kemi dy fëmijë. Një vajzë, pra më falni, një djalë dhe një vajzë. Çfarë duan të na thonë këta? Këta të dashur nxënës duan të prezantohen. Po si? Si mund të jetë një prezantim? Ta shohim çfarë thot djali? Unë jam Joni. Pra, ky është një prezantim. Po vajza? Unë jam Era. Atëherë, ky është një prezantim i thjeshtë, dashur fëmijë, me anë të cilit ne i tregojmë dikujt tjetër vetëm emrin ton. Pra, është gjëja e parë që duhet të bëjmë, sepse duke ja treguar emrin, ata do të na thërasin me emër. Pra, prezantimi i parë më i thjeshtë është të tregoni emrin. Kur e bëni ju këtë prezantim? E keni bërë jam e sigurt në përklasat tuaja, atë e keni bërë dhe diçka më tepër. E keni bërë sepse ju duhet shokve tuaj për të thirrur në emër. I duhet mësueses tuaj që të thëras në emër. Kur mund të ndodhë një prezantim tjetër e thjesht? Fëmijë të dashur, kur ju shkoni dhe luani në lagje dhe aty vjen dikush një shok i ri ose një shoqe e re, ose kur keni qenë me pushime, aty ka ardhur një shok apo një shoqe e re. Në momentin e parë, pra, gjëja e parë që ju bëni është prezantimi, ju tregoni emrin dhe kërkoni edhe prej tij ose prej saj t'ju thotë emrin tuaj. Por vetëm kaq është prezantimi? Jo, fëmi. Shohim me kujdes. Joni na ka treguar diçka më tepër. Mësuesja do t'ju lexojë, sepse ju nuk dini akoma të lexoni, por do dëgjoni me kujdes. Unë jam Joni. Jam 6 vjeç. Data lindja ime është më 8 janar 2014. Kam lindur në Korçë.
un jam shqiptar. Pra si që pat fëmijë, Joni na prezantoi diçka më tepër për veten e tij. Na ka treguar sa vjeç është. Na ka thënë ditëlindjen e tij. Pra, na ka treguar vendin ku ka lindur, por dhe faktin që është shqiptar. Të shohim çfarë prezantimi do të na bëj Era. Unë jam Era. Jam 7 vjeçe. Kam lindur më 15 gusht 2013. Vendlindja ime është Fieri. Unë jam shqiptare. Pra edhe Era fëmi ka bërë një prezantim paka shumë të ngjashëm me djalin. Kujdes fëmi, edhe Era na ka treguar sa vjeçe është. Na ka treguar datë lindjen e saj, edhe ju duhet ta dini datë lindjen tuaj, fëmi, mos e haroni. Duhet të dini moshën tuaj, duhet të dini vendin ku keni lindur. Pra, na ka treguar dhe faktin që është shqiptar. Themi se këto janë prezantime më të gjata të vetes, kur ne tregojmë hollësi të tjera. Pra, për veten tonë, mund të shtojmë mësuesja dhe diçka. Dikush prej jush mund të thot edhe mbiemrin, sepse ne kemi dhe mbiemër fëmi. Këtu kemi dy figura, një vajzë duke pikturuar dhe një djalë me një top futbolli. Edhe këta duan të prezantohen. Po si? Ja t'i lexojmë. Unë jam Arta. Jam 6 vjeçe. Kam flok të verdh dhe sy ngjyrë kafe. Mua më pëlqen shumë të pikturoj. Pra, po ta shikoj me kujdes fëmi, vajza na ka treguar emrin, na ka treguar moshën dhe përveç kësaj, vajza na ka treguar disa veçori të paraqitjes së jashtme të saj. Pra, të flokëve dhe të syve që i ka me ngjyrë kafe dhe flokëve të verdh. Por çfarë ka thënë tjetër vajza? Vajza ka treguar dhe një dëshirë, një pasion të sajnë, pra që është piktura. Po, djali, cilin prezantim do të bëj? Unë jam Drini, jam 7 vjeçë. Kam flok të zinj dhe sy të zinj. Pra, flokët dhe syt. Mua më pëlqen të luaj futbol. Pra, si që shihni të dashur fëmi, edhe Drini na ka treguar diçka më tepër, përveç emrit dhe moshës, ai na ka treguar tipare të jashtme të tij, pra, ngjyrën e flokëve dhe të syve. Tjetër, na ka thënë se i pëlqen shumë futbolli. Si prezantimet e fëmijëve, ju të dashur nxënës, mund t'i bëni shpesh, mund t'i bëni me shokët tuaj, mund t'i bëni në mjedise të tjera. Këtu kemi disa fëmijë. Do t'i shikoj me kujdes dhe do të gjejmë së bashku me mësuesen, nga ndryshojnë dhe çfarë kanë të ngjashme këta. Unë do të ndihmoj të lexoni emrat. Arbri, Ola, Tiku, Eri dhe Ana. Ana është kjo vajza këtu. Po të shikoj me kujdes fëmi. Arbri është pi biciklet. Mendoni se i pëlqen bicikleta. A? Shikoni, është i dobot me floka qurela, ka veshur këto bluzën me ngjyrë të kuqe. Ola, duket që i pëlqen baleti, pra është balerin. Është veshur me roba baleti dhe është duke kërcyer, flokët i ka kapur lart, duket që është elegante. Tiku, e sigur që i pëlqen leximi, po lexon libra. A, Tiku është me flokët me ngjyrë kafe. Po Eri fëmi, është pak buçko, pra është pak i shëndosh. Me flokë të verdh dhe me sy të bukur bojqelli. Shikoni me kujdes dhe veshin e ti. Po, Ana,
ana fëmi po ndihmon motrën. Kujdeset shumë për të, e ka shumë gjane do shumë, dhe duke ndihmuar motrën, ajo njëkohësisht ndihmon dhe prindrit. Ana është me flokë të zi, ka vendosë dhe një kordele të bukur në kokë. Pra të dashur nxënës, si që pat, fëmijët e ndryshëm, pra kanë tipare të veçanta, por kanë dhe të përbashkëta. Këto gjëra bëjmë ne gjatë prezantimit. Ne tregojmë ato çfarë kemi të veçantë. Pra ajo që na bën të veçantë nga të tjerët. Atëherë të dashur nxënës, edhe një herë ne folëm sot për të prezantuar veten, për të treguar emrin, moshën, datë lindjen, vetë lindjen tuaj, për të treguar tipare të jashtme, dëshirat, pasionet tuaja. Dhe këtë gjë ju mund ta bëni shumë bukur edhe si detyrë shtëpie. Pra, detyrë shtëpie, ju do të plotësoni me ndihmën e mësueses ose të prindërve një fletë në të cilën janë shkruar unë quhem. Pra, ju do të vendosni emrin tuaj. Datë lindja ime është, pra do të shkruani datë lindje. Vend lindja ime është, do të tregoni vendin ku keni lindur. Duhet ta dini fëmi, por dhe nëse nuk e dini, nxitoni shpejt të pyesni prindrit. Mua më pëlqen, tregoni diçka që juve ju pëlqen më tepër. Dhe si gjithmonë, detyrën mund ta shoqëroni me një vizatim. Mësuesja ka vendosur këtu një re dhe vizatimin e një vajze. Ju mund të bëni veten tuaj, pra duke e prezantuar njëkohësisht dhe duke e vizatuar. Atëherë, të dashur fëmijë, mbaruam edhe për sot mësimin. Ju falenderon shumë mësuesja, jo vetëm juve fëmijëve, por të gjithë që më ndiqni, edhe prindrit. Falenderoj, gjyshrit, gjyshet, ato që u shoqërojnë shpesh gjatë mësimit. Mezi pres, të takojemi orën tjetër. Miru pafshim.